Rikthehemi studiot në nderuar teleshikues dhe sikur se u thash edhe në fillim, tani do të jemi me ambasadoren e shtetit Izraelit në Shqipëri, zonjën Galit Peleg. Zonja ambasadore, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Thank you for having me here. Izraeli ndërmori sulme të drejtë për drejta kundër Iranit të shtunën e kaluar, si një hakmarrje e cilësuar e një rindësie të veçantë ndaj asaj breshërie raketash që Irani më herët në tetor lëshoi ndaj Izraelit. 4 anëtar të ushtrisë iraniane u vranë në këtë sulm, sipas raportimeve të mediave shtetërore të Iranit, kurse Teherani deklaroi më pas se rezervon të drejtën të mbrohet. Megjithatë, Irani e minimizoi sulmin në përgjithësi, duke raportuar për dëmet kufizuara në bazat ushtarake. Udhëheqësit botëror në këto momente po i bëjnë thirrje të dyja palëve që të shmangin një luftë më të gjerë rajonale, cilat janë opsionet ushtarake kundër Iranit. Okay. Thank you for this question. Faleminderit për këtë pyetje. This was not a revenge. Para së gjithash, kjo nuk ishte një hakmarrje. This is the second time. Më lejoni t'i vendos gjërat në perspektivë. Kjo është hera e dytë që Irani po sulmon drejt për drejt Izraelin, qytetarët e Izraelit. Kishim një sulm me raketa në prill dhe tani kishim një sulm të dytë me raketa në Izrael. And indiscriminately. Pa dallim. And Israel has to respond. Izraeli duhet të reagonte. We have been sending messages to Iran. Tani, ne I dërguam mesazh Iranit që të frenohet në sulmet e tij ndaj Izraelit. Nuk është kjo mënyra e vetme që ata po sulmojnë Izraelin. Ne e dim që ata kanë aleanca me organizata terroriste përreth Izraelit, por kjo ishte hera e dytë që Irani e sulmoi Izraelin drejt për drejt, dhe Izraeli duhet të përgjigjej për dërguar një mesazh. Sigurisht, sulmi ndaj Iranit nuk reflekton të gjitha kapacitetet e Izraelit. Ne mund të shkaktojmë shumë më tepër dëme, por ishte sa për të dërguar një mesazh, pikë së pari. Së dyti, ne shënjestruam disa nga objektivat strategjik në Iran. Kemi hartën këtu, we have the map. Yeah. So the idea was really to. Pra ideja me të vërtetë ishte të godisnim disa site strategjikisht të rëndësishme për të dëmtuar kapacitetet raketore të raketave balistike të Iranit. Dhe kryesisht për të dërguar një mesazh. Dhe mendoj se mesazhi ishte shumë I qartë. Tani, sa I përket qëllimeve të Izraelit, ne nuk kemi dëshirë të fillojmë një luftë me Iranin. Por mendoj se ata duhet të kuptojnë se Izraeli është në gjendje të reagojë. Dhe mendoj se përderisa ishte I qartë që ky sulm ishte I koordinuar me Shtetet e Bashkuara, mesazhi nuk vjen vetëm nga Izraeli. Pra që Irani të frenojë agresivitetin e sulmit të tij në rajonin tonë dhe të mos e sulmojë më Izraelin. Zonja ambasadore, me që po flisni për mesazhe, vrasjet e shënjestruara të Ismail Haniyeh në Teheran. Dhe kjo ishte arsyeja e parë pse Irani sulmoi Izraelin. Kujtoj për teleshikuet, Ismail Haniyeh është lider politik I Hamasit. Ja janë sinuar në ripin e Gazës. Hasan Nasrallah I Hezbollahut në Liban. Shpërthimet në distancë të pagerave dhe radiomarseve talkie-walkie të militantëve të Hezbollahut. Të gjitha këto kanë dëshmuar aftësi operacionale të shërbimeve të inteligjencës izraelite për të gjërmuar, zbuluar dhe eliminuar kundërshtar të rrezikshëm në operacione të komplikuara. Në këtë rast, cili është mesazhi që doni t'i jepni? All the names that you mentioned, Haniyeh, Sinwar, Nasrallah. Të gjithë emrat që ju përmendët, Haniyeh, Sinwar, Nasrallah, këta janë vrasës në mas. Këta janë njerëzit që qëndrojnë pas masakrës së tmerrshme që ndodhi në Izrael në 7 tetor 2023. Këta janë njerëzit që vrisnin civil pa hezitim, dhe ata ishin udhëheqësit e disa organizatave shumë të forta terroriste në rajonin tonë. Dhe mesazhi është se nëse Izraeli dëshiron t'ju eliminojë, mund t'ju gjejë.
Pra, mos u ngatroni me ne. Fakti që këto organizata po sulmojnë civilët në Izrael është diçka që duhet jetë shumë e qartë. Jo vetëm për ta, por për të gjithë botën. Se ne nuk po përpiqemi të sulmojmë civilët. Ne po përpiqemi të arrijmë tek ata që qëndrojnë pas këtyre sulmeve terroriste, ata që qëndrojnë pas masakrës dhe ata duhet paguajnë. Dhe gjithashtu është një mesazh i fortë për organizatën e tyre dhe për ata që i dërgojnë, se ne mund t'i gjejmë dhe mund t'i eliminojmë. Ju e keni bërë, kur them ju, shteti i Izraelit, e ka bërë këtë që me organizatën e shtatorit të zi, mbas masakrës së Myniut në vitin 1972, u humbën jetën 11 anëtar të ekipit olimpik izraelit. E keni bërë në 2008 në bashkëpunim Mossad-CIA me Imad Muginje, if I pronounce correctly his name, dhe pyetja që kam është çfarë fati e pret liderin e ri të Hezbollahut Naim Qasem, që pasou kreun e vrarë Nasrallah. I don't know. Personally, I hope he will join his predecessors, but Nuk e di. Personalisht shpresoj të bashkohet paraardhësve të vet, por nuk mund ta them. the only thing I think that he should know E vetmja gjë që unë mendoj se ai duhet të di, është që ne po e vëzhgojmë. Pra, nëse planifikon të sulmojë Izraelin, he will have to pay. ka për ta paguar. Okej. Rikthehemi tek objektivat strategjike afatgjata ndaj Iranit, duke marrë parasysh marrëdhëniet me Rusinë, me Kinën dhe me Korenë e Veriut po doni. Jo më larg se sa sot po lexoja në Britaniken dhe Telegraph që Irani ndoshta me sulmin ndaj Izraeli me sulmin ndaj Iranit mund të ketë dëmtuar aftësinë e Iranit për t'i dhënë raketa balistike Rusisë. Gjërat janë të ndërlidhura. Prandaj ju pyes për objektivin strategjik ndaj Iranit. Ju thatë, ne nuk duam luftë. It's true that we don't want a war. We don't want a war in our region. We definitely don't want to create. Është e vërtetë që ne nuk duam luftë. Ne nuk duam luftë në rajonin tonë. Ne përfundimisht nuk duam të shkaktojmë një luftë rajonale dhe akoma më pak, siç disa njerëz po flasin, një luftë botërore. Kjo nuk është dëshira jo. Objektivi i qeverisë izraelite është të garantojë siguri për civilët e Izraelit, për qytetarët e Izraelit. Dhe ne e dim me siguri, dua të them, nuk shtrohet fare si çështje që Irani është koka e gjarprit në rajonin tonë. Ata po përpiqen prej kohësh të krijojnë paqëndrueshmëri. Regjimi radikal i Iranit po e thot me zë të lartë se ata duan të eksportojnë revolucionin e tyre. E kanë thënë për shumë vite, për dekada, dhe një nga mënyrat është mbështetja e organizatave terroriste në rajonin e Izraelit. Po flasim për Hamasin në Gaza, po flasim për Hezbollahun në Liban. Pam vitin e fundit mbështetjen e tyre për Houthis në Yemen. Pam papritmas raketa që vinin nga Jemeni në Izrael. Çfarë lloj konflikti ka Izraeli me Yemenin? Sigurisht që nuk kemi, por ne jemi të sigurt se pas kësaj qëndron Irani. Ata po i furnizojnë me materiale dhe po i inkurajojnë të përfshihen në këtë rajon. Qëllimi ynë nuk është të krijojmë një konflikt tjetër me Iranin dhe as me aleatët e tij. Qëllimi ynë është të krijojmë një situatë sigurie. Nëse për këtë qëllim do të na duhet të sulmojmë aftësitë e Iranit, dhe kjo është ajo që bëjmë, nëse prek rajone të tjera të botës, atëherë ka për të qenë e vështirë. Përmendët Hutit në Yemen, është ajo që quhet në gjuhën diplomatike proxy war. Kam një pyetje për kuriozitet. Çfarë mendon Izraeli, qeveria e Izraelit, për mujahidinët iranian në kampin e Manzës në Durrës? A i konsideroni ju ata, si që ata vetë pretendojnë, si një alternativ ndaj pushtetit të ajatollave?
I'm not getting into the internal decisions of Albania regarding the Mujahideen. Nuk po hy në vendimet e brendshme të Shqipërisë lidhur me mujahidinat. Ne nuk kemi lidhje me mujahidinat. Ata janë në opozit me regjimin radikal në Iran, por mendoj se populli iranian meriton diçka më të mirë se sa ajo që kanë tani. They deserve an alternative that will let them live as they want. We see Ata do të meritonin një alternativë që t'u lejojë të jetojnë si të dëshirojnë. Shohim njerëz shumë të guximshëm në Iran që po protestojnë pavarësisht se e dinë se cili është fati atyre që arrestohen. Ne po marrim shumë sinjale nga njerëzit në Iran dhe gjithashtu nga opozita iraniane në mbar botën në drejtim të Izraelit. Ata nuk kanë pse mbështesin Izraelin, por ata duan një të ardhme tjetër për popullin e tyre. Dhe këtë ne mbështesim. Çfarëdo që të jetë, çfarëdo që ata do të zgjedhin, mendoj se do të donin të shihnin një Iran demokratik, ku njerëzit e tyre ta shijojnë jetën siç bëjmë ne. Nuk dua të jem cinik, por nga përgjigjja juaj po mendoj fakti që keni njerëz që ju dërgojnë nga Irani mesazhe Izraelit. Kjo ju a bën më të lehtë punën për të gjetur njerëz për të punuar për shërbimet tuaja të inteligjencës? I'm talking about open messages, I'm talking about Po flas për mesazhe të hapura, po flas për mediat sociale, po flas për mediat. Ne shohim mesazhe që vijnë nga shumë vullnetar. Rikthehemi te çështja. Kur policia shqiptare, si në këto pamje, më syu në qershor 2023 në kampin Ashraf, mediat amerikane raportuan për negociata sekrete mes Amerikës dhe Iranit të përfunduara në shtator të ati viti me një shkëmbim burgosurish. Ndërsa Iranit ju dha gjithashtu akses në rreth 6 miliard dollar amerikan fonde të cilat më parë ishin bllokuar në Korenë e Jugut. Pyetja ime është, a është e mundur të bisedohet me Iranin siç u bë gjatë negociatave të marrëveshjes bërthamore? Ndërkohë dua të kujtoj për teleshikuesit shqiptar që Shqipëria i ka ndërprerë marrëdhëniet me Iranin, marrëdhënie diplomatike mbas sulmit kibernetik të Iranit kundër Shqipërisë. I think that our Prime Minister made it very clear in his Mendoj se Kryeministri e bëri shumë të qartë në bisedat e tij si në Kongresin Amerikan, edhe në Kombet e Bashkuara, se pozita jonë ndaj regjimit radikal të Iranit tani është shumë e qartë. We don't see negotiation with this radical regime. What we would like to see is that Ne nuk shohim negociata me këtë regjim radikal. Ajo që do të donim të shihnim është që ky regjim të ndalë agresionin e tij në rajonin tonë. Ky është shqetësimi kryesor i Izraelit. Ne nuk po futemi në vlerësimet e qeverisë amerikane. Ajo që do të donim të shihnim është që ky regjim të ndalet. Së pari agresioni, së dyti zhvillimi i bombave bërthamore. Sepse ky lloj regjimi radikal me kapacitete bërthamore kërcënon jo vetëm Izraelin. Flasim për një kërcënim për gjithë botën perëndimore. Shumë herë kemi ngritur këtë çështje të kombinimit të kapaciteteve bërthamore me raketat balistike me rreze të gjatë veprimi. Dhe nëse e bëni këtë kombinim, do të shihni se ata nuk po zhvillojnë raketa që të arrijnë Izraelin. Ata po zhvillojnë raketa që të mund të arrijnë New Yorkun dhe Washingtonin, pa përmendur Shqipërinë, Brukselin, Londrën, që janë brenda kësaj rrezeje veprimi. Pra, kjo nuk është një çështje izraelite. Kjo është një çështje botërore dhe regjimi në Iran duhet të frenohet dhe të ndalet. Duke ju dëgjuar juve, më duket sikur dëgjoj përsëri kryeministrin tuaj, siç ju e përmendët në Kongresin Amerikan, kur u tha kongresmenëve amerikan, ne po bëjmë luftën tuaj. Duke qenë që ju vetëm para pak qastesh e konsideruat Iranin si koka e gjarprit, head of the snake. Thatë, jo negociata me atë regjim radikal. Ndërkohë që këtu shohim thjesht për teleshikuesit, është një foto e 5 shtetasve amerikan që u liruan janë në Doha mbas atij shkëmbimit burgosurish. Pyetja shumë e drejtë për drejtë. A jeni ju në favor të një ndryshimi të regjimit në Iran? A është e mundur kjo? Feasible? First of all, yes.
The answer is yes. We would like to see a change in the regime in Iran. Së pari, po. Përgjigjja është po. Ne do të donim të shihnim një ndryshim regjimi në Iran. Ajo që kemi tani është një regjim terrorist radikal. Irani është një vend shumë i rëndësishëm. Është një vend që ka potencialin të jetë partner me perëndimin në energji, në ekonomi. But what we see since the revolution in Iran, por ajo që shohim që nga koha e revolucionit në Iran është radikalizimi dhe agresioni. Dhe ju vetëm në rajonin e tyre, por siç thash, edhe me aleatët e tyre duke u përpjekur të krijojnë destabilitet në rajone të tjera të botës. If the regime will be changed, tani, nëse regjimi ndryshon dhe do të jetë në gjendje të krijojë një lloj bashkëpunimi me botën demokratike, sigurisht që ne do të donim ta shihnim atë. Përgjigje shumë e sinqertë, por nëse ju jeni për një ndryshim regjimi në Iran, sa larg mund të shkoni në këtë konflikt në lindjen e afërt pa përfshirjen e drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët vërtet dërguan mbrojtje në rajon në momentin e sulmeve të Iranit, por e bën të qartë se nuk do të marrin vetë pjesë në sulmet ajrore kundër Iranit, dhe se edhe në rast të sulmeve të ardhshme, presidenti Biden e inkurajoi Izraelin që t'i përcaktoj objektivat në mënyrë të tillë që të shmang një përshkallëzim të mëtejshëm. First of all, we have to remember several things. One is that së pari, duhet të kujtojmë disa gjëra. Njëra është që çdo vend ka interesat e veta. Duhet të jemi realist, por edhe duhet të punojmë bashkarisht. Padyshim që Shtetet e Bashkuara janë aleati ynë më i mirë, aleati ynë më i afërt, dhe ata janë shumë më të fuqishëm se Izraeli. Sulmi i fundit në Iranit ishte i koordinuar me amerikanët. Sigurisht duhet të marrim parasysh atë që amerikanët po kërkojnë në këmbim. But also we saw that in the defense. Por gjithashtu, pam se në mbrojtja nga sulmet iraniane kishim bashkëpunim me amerikanët. I mean, we know that majority of the Mendoj se e dim që një shumicë raketave u kapën përpara se të binin në tokë. By the Iron Dome, nga kupola e hekurt, nga sistemet të tjera dhe jo vetëm nga Izraeli për më tepër, por edhe nga Jordania, nga Iraku. Dhe ne nuk do të ishim në gjendje ta bënim këtë pa aleatët tanë. Pra, është çështje e gjetjes së një terreni të përbashkët, kur synon të arrish një qëllim më të madh. Pra, do më thënë që ta kuptojmë, sa i varur është Izraeli nga Shtetet e Bashkuara edhe për furnizimin me armë, për dorëzimin e armëve, arms deliveries. Se lexova jo më larg se sa këto ditë që edhe Serbia po i shet armë Izraelit. Kjo bomba këtu për shembull është bombë amerikane e modifikuar nga Izraeli që shëmbi këtë godinën në Beirut. The cooperation of Israel and the United States also in this field didn't start today, didn't start during Bashkëpunimi i Izraelit me Shtetet e Bashkuara edhe në këtë fushë nuk filloi sot, nuk filloi gjatë kësaj lufte. Të gjithë e dinë që ne kemi një histori të gjatë, shumë të gjatë të bashkëpunimit me mbështetje amerikane. Not only in terms of purchase, but also gjithashtu, jo vetëm në aspektin e blerjeve, por edhe të kërkim zhvillimit. Kërkimit mbi armët dhe kupola e hekurt ishte në bashkëpunim me ndoshta ishte një shpikje izraelite, por zhvillimi i këtij sistemi mbrojtës u bë me investimin dhe mendimin amerikane. Of this defense system, so this is no secret that we have long. Kështu që nuk është sekret që ne kemi një marrëdhënie afatgjatë me amerikanët dhe në këtë drejtim. Israel has its capacities, but look, this Izraeli ka kapacitetet e tij, por keni parasysh që kjo është një luftë shumë e gjatë. Nuk mendoj se kemi patur ndonjëherë një luftë që ka zgjatur më shumë se një vit, dhe madje edhe kapacitetet e Izraelit në këtë drejtim dhe në këtë fushë që janë mjaft mbreslëndse për një vend të vogël. Ne prap se prap kemi nevojë për bashkëpunimin me vendet e tjera. Dhe nuk mendoj se është një sekret që ne punojmë me amerikanët.
Ne marrim mbështetje prej Amerikanëve. Në Shtetet e Bashkuara ka zëra të ndryshëm. Ky është vit zgjedhor, por nuk mendoj se ndihma ndaj Izraelit është një çështje që shtrohet për diskutim për administratën amerikane. Nuk është fare çështje. Ju vetë thatë që është një vit zgjedhor dhe për javën tjetër kemi zgjedhjet. Situata në litjen e mesme, mbështetja për Izraelin është një temë ndjeshme, ishte një temë ndjeshme në këtë fushatë zgjedhore. Kush do të ishte një president I mirë amerikan për Izraelin? Look, I think that we always kept in our Shikoni, mendoj se ne gjithmonë në marrëdhëniet tona kemi ruajtur një mbështetje bipartizane për Izraelin. Edhe sot, nëse shkoni në Kongresin Amerikan, shihni antar të Kongresit si nga Partia Demokrate, ashtu edhe nga Partia Republikane që mbështesin Izraelin. Çdo kandidat ka avantazhet dhe disavantazhet e veta. Por nuk vendosim ne se për këtë votojnë qytetarët amerikanë. Mendoj se me çdo që të zgjidhet, ne do duhet të analizojmë dhe të ndërtojmë marrëdhënie më të forta dhe të vazhdojmë të punojmë me amerikanët sepse, siç e thash, ata janë aleatët tanë më të mirë dhe aleatët tanë më të mëdhenj. Dhe nuk vendosim ne për amerikanët se për këtë votojnë, siç shpresim të njëjtën gjë nga vendet e tjera që të mos vendosin për ne se për këtë votojnë. Mendoj se çdo demokraci do ta shohë në këtë mënyrë. Okay, so ju nuk keni preferenca? Preferenca duhet jetë nga ata që mund të votojnë. Unë nuk jam qytetare amerikane. E vështirë pak ta besojmë, okay. I lem se ne nxorëm fotot e presidentit Amerikan dhe të presidentit Trump dhe të Kamala Harrisit, tu është në Kongresin Amerikan, I lëm këto foto dhe kalëm në Europë. Çfarë mund të na thoni për përkesimin e marrëdhënieve me kryeministrin Pedro Sánchez të Spanjës dhe presidentin Macron të Francës? Përse kemi arritur në këtë pikë? Kujtoj që presidenti Macron ka thënë, po e citoj, Zoti Netanyahu nuk duhet harroj se vendi I tij u krijua nga një vendim I OKB-s. Frazë ndaj cilës kryeministri juaj ju përgjigj. Një kujtesë për presidentin e Francës, nuk ishte rezoluta e OKB-s që themeloi shtetin e Izraelit, por fitoria e arritur në luftën e pavarësisë me gjakun e luftëtarëve heroik, shumë prej të cilëve ishin të mbijetuar të Holokaustit, veçanërisht regjimit të Vishis në Francë. I would add to that also to what our Prime Minister said. Do të shtoja për këtë, gjithashtu edhe për atë që tha kryeministri ynë, se populli hebre ka ekzistuar për 3000 vjet. The state of Israel is the modern, I would say, incarnation. Dhe themelimi I shtetit e Izraelit është mishërimi modern, do të thoja, I pavarësisë të popullit hebre. Shteti I Izraelit u krijua pas një pune që lëvizja sioniste bënte për ndoshta afër 100 vjet për të krijuar situatën që u krijua me atë mundësi në 1948. Pra, në të vërtetë, rezoluta e Kombeve të Bashkuara nuk krijoi shtetin e Izraelit, ishin njerëzit e Izraelit që krijuan shtetin e Izraelit. But as to what the continuation or the meaning of or the context of the speech of Macron. Por sa I përket vazhdimit ose kuptimit ose kontekstit të fjalimit të Macronit, duhet të them këtë. Ne I kuptojmë marrëdhëniet speciale. Sa I po fliste për Libanin, në të vërtetë jo për Gazën. Ne I kuptojmë marrëdhëniet speciale, marrëdhëniet historike mes Francës dhe Libanit. I remember when I was a kid that they used to call Beirut the Paris of the Middle East. Më kujtohet kur isha fëmijë, Beirutin e quanin Parisi I lindjes mesme dhe kishte goxha pritshmëri që Libani do të lulëzonte. Ne gjithmonë mendonim kur isha fëmijë se Libani do të ishte vendi I parë arab me të cilin do të bënin paqe. Në vitet 70 e quanim kufirin mes Izraelit dhe Libanit kufiri I mirë.
Edhe pse nuk kishim marrëdhënie diplomatike, fshatarët nga jugu i Libanit e kishin bërë zakon që vinin në Izrael për të punuar. Ne vërtet kishim marrëdhënie shumë të mira me libanezët. Por, thënë kjo, dhe i kuptoj ndjenjat që një president francez ka ndaj një vendi si Libani, do doja ta pyesja zotin Macron, pse nuk e ngriti zërin kur Hezbollah ose Irani, që është sponsori Hezbollah, mori kontrollin e Libanit. Pse nuk u ngrit për popullin libanez kur ata u vënë në kontroll nga kjo organizatë terroriste që u bërë jetën skëter? Kur ata shkatruan Libanin, pra kur ne sulmuam në Liban, se në fakt është edhe një çështje tjetër, që nga 8 tetori 2023, një ditë pas masakrës që erdhi nga Gaza, Hezbollah filloi të lëshoj raketa drejt Izraelit. 9.000 raketa, a mund të imagjinoni? Familja ime, mund të them, prindrit e mi janë 88 vjeç, po vrapojnë tani në strehim 3 herë natën për shkak të raketave. Isha në Izrael për para 2 javësh. Shkova të shihja vëllain dhe ishim ulur në dhomën e sigurisë, duke dëgjuar ndoshta 30 shpërthime rreth nesh. Nuk e dëgjova presidentin Macron të thotë një fjalë përgjatë një viti për të ndaluar lëshimin e raketave nga Libani drejt Izraelit. Tani, kur Izraeli vendos të ndaloj këto sulme, pa pritmas ai zgjohet dhe pa pritmas qëndron me Libanin kundër Izraelit. Nëse ai e ka për zemër Libanin, ai duhet bashkohet me Izraelin dhe të mbrojë Libanin nga Hezbollahu dhe nga Irani. 2 ndërhyrje të vogla. E para, Hezbollah është tek njohur si organizatë terroriste nga Bashkimi Evropian. Franca është sekondar, dhe e dyta është që ju thatë që presidenti Macron e ka për shkak lidhjeve historike me Libanin. A ka dhe arsye të brendshme për shkak të presionit të një popullsie migratore të brezit të dytë apo të tretë të emigrantëve nga Afrika e Veriut, Maghreb, Mashrek? Ajo që përmendni këtu është diçka shumë e rëndësishme. I'm just asking. Definitely. I totally agree with you. I think there is a lot of pressure, internal pressure. Padyshim, jam plotësisht dakord me ju. Mendoj se ka shumë presion. Presion të brendshëm mbi presidentin e Francës për shkak të popullsisë, për shkak të një numri të madh votuesish që vijnë nga vendet arabe dhe janë bërë qytetarë të Francës. Me një popullsi të madhe banorësh musliman në Francë, mund të shihni ata në rrugë duke protestuar, dhe ata ushtrojnë shumë presion mbi presidentin. Thënë kjo, unë mendoj se ai ka përgjegjësi, sepse e dini, fatkeqësisht duhet të them diçka që ndoshta nuk duhet ta them. Say it, please. Por kam qenë diplomate për shumë vite. Mendoj se në diplomaci ti sheh shumë hipokrizi. Gjëra që ti i dëgjon nëpër korridore nuk i gjen në deklarata zyrtare. Unë nuk besoj se udhëheqja në Francë po mbështet terrorizmin. Nuk besoj se ata do donin të shihnin se ajo që ndodhi në Liban të vazhdoj. Por deklaratat zyrtare janë shumë pa vend. Sepse mesazhi që përcjellin këto lloj deklaratash është e dini, në këtë kuptim duhet të them se vërtet e vlerësoj Shqipërinë. Gjithmonë u them kolegëve të mi në Jeruzalem se Shqipëria është një vend i vogël, por shumë guximtar. Dhe kur ti ke vlera, ti mbron ato. We'll come to Albania. Yes, I will ask you about Albania. But you can Albania see policy it, towards Israel. But you can see it also, Por ju mund të shihni gjithashtu, duke krahasuar edhe me vendet kryesore në Europë, se ndonjëherë Shqipëria është shumë më guximtare se vendet e mëdha në Europë. Një pyetje drejt për drejt. Qeveria Netanyahu duket se ka shpallur luftë, jo vetëm kundër terroristëve, por edhe kundër OKB-s, me ndarhyrjen në territor të sekretarit përgjithshëm Guterres,
akuzat dhe së fundmi dhe një projekt ligj për mbylljen e UNRWA-s, akuzat ndaj UNIFIL, forca e përkohshme e OKB-s në Liban, prokurorët e gjykatës penale ndërkombëtare, ICC, e të tjerë. A e keni humbur ju, shteti i Izraelit, betejën e imazhit, perceptimin e publikut perëndimor? E them këtë zonjë ambasadore sepse ju përmendet Francën, presionin e brendshëm e përmenda unë, e përmendet ju, presionin e brendshëm që presidenti Macron ka brenda Francës, por edhe një mbështetës i fortë i Izraelit, si filozofi hebre francez Alain Finkielkraut, ka thënë, Cahali, IDF, përdor armët e veta për të mbrojtur popullsinë e vet, kurse Hamasi përdor popullsinë e vet për të mbrojtur armët e tij. Megjithatë, për të mbajtur gjallë koalicionin, Netanyahu me kokë fortësi nuk merr në konsiderat të nesërmen. Atë që vjen më pas. Refuses to consider the day after. Mot a mot. I don't think he refuses to consider the day after. I think he's very worried about the day after. Unë nuk mendoj se ai refuzon të marrë parasysh të nesërmen. Unë mendoj se ai është shumë i shqetësuar për të nesërmen. Por dua ta lidh së pari me atë që thatë për komunitetin ndërkombëtar dhe OKB-n. Para së gjithash, Izraeli është antar i OKB-s dhe ne respektojmë Kombet e Bashkuara, respektojmë arenën ndërkombëtare, organizatat ndërkombëtare dhe respektojmë të drejtën ndërkombëtare. Thënë kjo, OKB-ja nuk është një laborator, është një organizatë politike. Në shumë raste, veçanërisht në Asamblenë e Përgjithshme, kemi një shumicë automatike kundër Izraelit për shkak të numrit të lartë të vendeve arabe dhe vendeve muslimane. You see it even when Israel is coming with, topics like technology and innovation. Këtë dhe kur Izraeli vjen me tema si teknologjia dhe inovacioni, ku është shumë e rrallë që ne të arrijmë të miratojmë një rezolut që do të kontribuojë sadopak për njerëzimin, sepse automatikisht disa vende kur dëgjojnë fjalën Izrael, emrin Izrael, votojnë kundër. Nuk ka rëndësi nëse nxjerrin ndonjë përfitim nga kjo apo jo. Dhe ky është fakt. Tani, çfarë ndodhi së fundmi? Para së gjithash, në dekadat e fundit, ne patëm disa ndodhi me Kombet e Bashkuara. Nëse ju kujtohet, në vitet 70 kishte një rezolut në Kombet e Bashkuara që e konsideronte sionizmin si racizëm. U zhbë, sigurisht, por për ne ishte diçka e madhe që kaloi në Asamblenë e Përgjithshme. Por kjo ishte në vitet 70, që atëherë marrëdhëniet tona në Kombet e Bashkuara u përmirësuan shumë. Gjërat ndryshuan edhe në arenën ndërkombëtare dhe gjithashtu në Kombet e Bashkuara. Ajo që ndodhi vitin e fundit, Izraeli është ankuar për disa agjenci të Kombeve të Bashkuara për një kohë të gjatë dhe është injoruar. Nëse marrim UNRWA-n, për shembull, UNRWA ishte një agjenci e Kombeve të Bashkuara që u krijuar për të ndihmuar refugjatët palestinesë. Dhe çfarë zbuluam vitin e fundit, që e kemi ditur edhe më herët, por shumë qartë as vitin e fundit, ishte që Hamasi ja doli. E kam fjalën për UNRWA në Gaza. Hamasi ja doli të depërtonte brenda kësaj agjencie në atë mënyrë të tillë që jo vetëm në gjetën prova se antarët që janë punonjës të këtyre agjencive të OKB-s ishin terroristë natën dhe punonjës ndihmash ditën, por kishte edhe njerëz që ishin mësues. I pam në pamjet e vet Hamasit në 7 tetor, duke marrë pjesë në vrasjen e izraelitëve. Pra, këtu nuk bëhet fjalë për opinione. Ky tha, ai tha. Këto janë pamje të mirë dokumentuara nga vet Hamasi. Ne gjetëm në selin e Hamasit, konfiskuar nga ushtria jon kur hyri në Gaza dhe morëm kontrollin e selisë së Hamasit, gjetëm në kompjuterat e tyre listat e punonjësve të UNRWA-s që ishin të regjistruar si terroristë Hamasit në organizat, duke marrë nga 2 rroga, nga UNRWA dhe nga Hamasi. Getting salaries both from UNRWA and also from Hamas. We took all these documents, we submitted them to the UN. Ne I morëm të gjitha këto dokumente. We talked about
Dhe ja dorëzuam OKB-s, u injoruam. Ne folëm për vendet e UNRWA-s, vendet në Gaza, ku pam tunelet terrorit të vdekur nga zyrat e UNRWA-s, në vende të tjera ku fshihnin armë eksploziv. Nuk u morën parasysh. And at the same time, thousands or tens of thousands of young generation in Gaza Dhe në të njëjtën kohë, mira apo dhjetra mira të rinj në Gaza po shkollohen në shkollat e UNRWA-s, ku ne kemi prova se njerëzit që po i mësojnë ata kanë të bëjnë gjithashtu me organizata terroriste. Dhe po ashtu kemi gjetur në rrjetet e tyre sociale se si shpalosën gëzimin dhe lumturinë e tyre në 7 tetor. Të gjitha këto ja dorëzuam Kombeve të Bashkuara, na injoruan. Nëse kjo nuk mjafton, javën e kaluar kur një nga terroristët që u kap në kamera në 7 tetor duke vrarë izraelit, u vra nga IDF, kishte një deklarat nga sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara që thoshte: "Një nga kolegët tanë, ne po vajtojmë një nga kolegët tanë. Nëse ju quani një terrorist koleg, po shohim pamje të tuneleve, janë disa nga rrjetet e tuneleve dhe video është marrë nga IDF. Dhe disa prej këtyre tuneleve ju thatë shkonin dhe poshtë selisë së UNRWA-s. Yes. Okay. Yes. So this is one thing. This is pra, kjo është njëra nga gjërat, kjo ka të bëjë me UNRWA-n. Ne thjesht u injoruam, ose ankesat tona nuk u morën parasysh, kështu që kjo çoi në atë rezolutë të re që u miratua në Knesset javën e kaluar. Tani, në lidhje me agjencitë e tjera, ju përmendët UNIFIL në Liban. Ishin dy. There were complaints from Italy. Yes, but there were complaints from Israel for decades. Por ka pasur ankesa nga Izraeli për dekada me radhë. E di këtë, sepse kam marrë personalisht udhëzime nga e prorët e mi për të paraqitur disa prej këtyre ankesave. Pra, e di për shkak të punësime. Ne jemi ankuar për dekada me radhë në Kombet e Bashkuara se rezolutat e Këshillit të Sigurimit të OKB-s nuk po zbatohen në Liban. Appointed to look over the implementation of this resolution, like 1701, that decided. Dhe ata që ishin caktuar për të mbikëqyrur zbatimin e këtyre rezolutave, siç është 1701, që vendosi që Hezbollah duhet të qëndrojë 40 kilometër larg kufirit të Izraelit, u injoruan nga UNIFIL. Tani kemi postet të UNIFIL-it pranë kufirit me Izraelin dhe përreth tyre she lëshues raketash të Hezbollahut. Tani, ushtarët e UNIFIL-it pranojnë se e dinin për këtë aktivitet të Hezbollahut, por nuk mund të raportonin, sepse ato janë toka private. Por ti e sheh që ka aktivitet të Hezbollahut, ti e di që po shkelin rezolutën e Këshillit të Sigurimit dhe as nuk e përfshin në raportet e tua. Pra, kur Izraeli hyri në Liban dhe filluan të pastrojmë jugun e Libanit nga pozicionet e Hezbollahut, arritëm afër postit të OKB-s. U kërkuam atyre të evakuoheshin dhe ata papritur vendosën se tani po mbronin zonën. Dhe më pas, u bë sikur Izraeli ka ndonjë konflikt me OKB-n. Nuk kemi konflikt me OKB-n. Pse atëre qindra mira njerëz në perëndim kërkojnë në demonstrata, në rrugë, në universitete, madje dhe në parlamentet kombëtare apo dhe në parlamentin evropian, dhe kujtoj për teleshikuesit që ju keni pasur pozicion edhe pranë institucioneve europiane në Bruksel, pra kërkojnë një arpushim të menjëhershëm dhe tërheqje të Izraelit nga Gaza. I think there is nothing that we want more. Nuk duam asgjë më shumë se sa të ndalim të japim fund kësaj lufte. Po mbasim çdo ditë jetë të çmuara të ushtarëve tanë. Kemi pengjet për cilët nuk dim në çfarë gjendje janë dhe duam ta përfundojmë këtë luftë në të dy frontet, si në Gaza, ashtu edhe në Liban. Por çështja është tek përgjegjësia e qeverisë sonë. Le të themi se e përfundojmë tani. Armpushim? Mirë, armpushim. Çfarë na jep kjo? Hamasi mund të riorganizojë forcat e veta tani. Ata ishin të gatshëm të lironin të gjitha pengjet. Ne e tham qysh në krye të herës.
E dini çfarë? Mund ta kishim përfunduar këtë luftë në 8 tetor të vitit kaluar. Kërkesa e vetme ishte: lironi të gjitha pengjet. Kjo është gjëja kryesore. Ne kemi ende 101. Më lejoni t'ju kujtoj, 251 pengje u morën në 7 tetor, përfshi foshnjë dhe njerëz të moshuar, 86 vjeç, tani janë 87. Nuk e dim sa prej tyre janë ende gjallë. Vetëm një sekond. Ne ende kemi 101 pengje në Gaza. Askush nuk di gjë për gjendjen e tyre. Ata kur nuk i vizitoi as kryqi i kuq apo çfarë do lloj organizate ndërkombëtare. Nuk e dim sa prej tyre janë ende gjallë. Ne themi gjatë gjithë kohës, nëse i lironi sot të gjitha pengjet, ne nuk kemi punë në Gaza. Pra pyetja ime e ardhshme është cili është objektivi strategjik i kësaj ndërhyrje në Gaza në Lebanon? Kthimi mbrapsht i të gjithë pengjeve, apo edhe shkatrimi i Hamasit në Gaza dhe i Hezbollahut në Liban? Cili është objektivi strategjik? The objectives are two. Objektivat janë dy. I pari dhe më i rëndësishmi është të kthejmë në shtëpi të gjithë pengjet, qofshin gjallë apo vdekur, sepse disa prej tyre u vranë në robëri, disa u morën të vdekur, sepse ata rrëmbyen edhe trupat e njerëzve të vdekur. Pra, gjëja e parë është të kthehen 101 pengjet të vdekur ose të gjallë menjëherë në Izrael. Ky është njëri objektiv. Second goal is to create security to the people of Israel. What is the point of ending this war? And in 6 months we have another attack like Objektivi i dytë është të krijojmë siguri për popullin e Izraelit. Ç'vlerë ka të përfundojmë luftën dhe për 6 muaj të kemi një tjetër sulm si ai i 7 tetorit? Kush mund të sigurojë njerëzit që jetojnë në jug të Izraelit se shtëpitë e tyre janë të sigurta? Që terroristët nuk do të hyjnë sërish në shtëpitë e tyre kur ata të jenë në gjurmë për t'i masakruar, për dënuar, vrarë dhe rrëmbyer? Këto janë dy objektivat, nuk na intereson Hamasi ose Hezbollahu. Unë mendoj se ata janë shumë të tani, sidomos Hamasi është goditur shumë fort. Besojmë se komuniteti ndërkombëtar gjithashtu ka përgjegjësinë të sigurohet që Hamasi të mos bëhet sërish i fortë, që Hamasi të mos e kontrollojë Gazën. Look, also for the people in Gaza, the Palestinians, the civilian Palestinians in Gaza. Shikoni, edhe për njerëzit në Gaza, për palestinezët civil në Gaza, çfarë përfitimi kanë ata që kontrollohen nga një organizatë terroriste? Ata nuk i mbrojnë, ata nuk u dalin për Zot. E vetmja gjë që ata krijuan ishte lufta, sepse kur Hamasi sulmoi Izraelin, ata e dinin që Izraeli do të kundërpërgjigjej. Dua të them, as nuk e fshehën. A bën diçka për të mbrojtur civilët e tyre nga sulmi i Izraelit? Jo, asgjë, sepse nuk kujdesen për civilët e tyre. Pra, për të mirën e vetë palestinezëve në Gaza, komuniteti ndërkombëtar duhet të ndërhyjë dhe të krijojë diçka të qëndrueshme për palestinezët. Dhe e dini çfarë? Nëse palestinezët do të kenë një jetë të mirë në Gaza, Izraeli do të ketë një jetë të mirë në Izrael. There is no contradiction there. Nuk ka kontradiktu. Megjithatë kam një pyetje. Si ndjeni ju, izraelitët, një popull që u përball me një shfarosje metodike dhe skrupulozisht djallëzore gjatë Holokaustit, kur akuzoni për spastrim etnik ndaj palestinezëve përmes dy mekanizmave. Një politik apartheidi, rrugë të ndryshme për palestinezët, sistem ligjor i ndryshëm nga izraelitët, dhe një politik kolonializimi në tokat palestineze. I think that using these big terminologies or terms like Mendoj se përdorimi i fjalëve të mëdha si apartheid e të tjera është për të ardhur keq, sepse kur kjo vërtet ndodh në rajone ku ndodh me të vërtetë, në vlerësohet vuajtja e njerëzve aty ku me të vërtetë ndodh. There is no apartheid in Israel. Në Izrael nuk ka apartheid. Ne kemi më shumë se 20% të izraelitëve, të cilët nuk janë hebrej. Shumica e tyre janë arab musliman. Ata kanë të njëjtat të drejta si unë. Many people don't know that. Dhe shumë njerëz nuk e dinë se arabishtja është gjuhë zyrtare në Izrael. So we have two official languages in Israel. Pra, kemi dy gjuhë zyrtare në Izrael, hebraishten dhe arabishten. Nuk është as argument i vlefshëm.
Mendoj se ka shumë padituri. Shumë njerëz që vinë për të vizituar Izraelin, më lejoni t'ju them këtë, shumë vite më parë isha zëvendës ambasadore e Izraelit në Marok dhe dërgova dikën në Izrael për një seminar, një për agjencinë tona të zhvillimit. U kthyem mbrapsht dhe vizitoj Haifan, që është qyteti im i lindjes, dhe më tha, e di çfarë? Dje sapo u ktheva nga Izraeli dhe pasha arab të ulur në një kafe. Dhe unë që i them, okay, çfarë po përpiqesh thuash? Ai ishte i bindur se arabët në Izrael nuk lejoheshin të shkonin në dyqane dhe të uleshin në kafene. Ka shumë mungesë informacioni për Izraelin. But we are talking about Israeli citizens of Arab nationality. Unë isha duke pyetur për ata që nuk janë shtetas izraelit, që janë në ripin e Gazës apo në West Bank. Israel left Gaza in 2005. Izraeli e la Gazën në vitin 2005. Pra, çfarëdo që po ndodh në Gaza është nën përgjegjësinë e qeverisë së zgjedhur atje, që është Hamasi. Që nga viti 2005, kjo është ajo që po përjetojnë palestinezët. Kjo është çështja e tyre. Ata e zgjodhën këtë qeveri dhe që atëherë nuk kanë mbajtur zgjedhje. Kjo është mënyra si funksionon atje. Në bregun perëndimor, në territoret palestineze, ata kanë autoritetin palestinez. Ata jetojnë në autoritetin palestinez. Izraeli nuk e kontrollon këtë zonë. Dua të them qysh në krye të herës një gjë. Publikisht, një gjë që ju a thash privatisht. Unë besoj fuqimisht në të drejtën e Izraelit për të mbrojtur. Dua ta theksoj këtë. Ndërkohë që terrorizmi përkufizohet si përdorimi i paligjshëm i dhunës dhe i friksimit veçanërisht ndaj civilëve për arritjen e qëllimeve politike, të paktën sipas diksionerit Oxfordit. Pra, kur një palestinez shpërthen një bombë në një pikë kontrolli apo stacion autobusi duke shkaktuar viktima civile, ky është një akt i pastër terrorizmi. 7 tetori është akoma dhe më keq. Është një akt djallëzor, i tmerrshëm. Megjithatë, nëse zbatojmë të njëjtat standarde, pse vdekja 42.000 njerëzve, civil, palestinez, gra dhe fëmijë, vetëm vitin e kaluar, dhe plagosja mbi 100.000 prej tyre, të gjithë pjesë e 2.1 milion banorëve të Gazës, duhet konsiderohet ndryshe. You know, this reminds me a story of someone who killed his parents. E dini, kjo më kujton historinë e dikujt që vrau prindrit dhe pastaj i tha gjykatësit, ju lutem, merrni parasysh që jam jetim. E kuptoni pra? You conduct a horrible massacre. Ju vini në Izrael, shkoni në shtëpitë e civilëve, kryeni një masakër të tmerrshme, vrisni, masakroni, burra, gra, fëmijë, përdhunoni, i digjni të gjallë, familje të tëra u dogjën të gjallë, shkatroni pronat, plaçkisni, rëmbeni njerëz, pastaj ktheheni në territorin tuaj. Fshiheni pas civilëve dhe pastaj thoni, oh, prit, pse po vrisni civil? Ne nuk po luftojmë popullin palestinez, ne po luftojmë Hamasin. Nëse Hamasi fshihet në spitale, në shkolla, në xhami, fatkeqësisht ka civil që lëndohen, ne nuk i shënjestrojmë ata. Dhe më lejoni t'ju them edhe diçka tjetër. Ne ndjejmë keqardhje për çdo civil të pafajshëm, veçanërisht për fëmijët që vriten. Por, thënë kjo, le të shohim shifrat. Nëse objektivi ynë do t'ishte të vrisnim palestinez, nuk do t'kishim këto shifra. Nga 40.000 persona që ju përmendët, vetë Hamasi pranon se rreth 60 deri në 80% e viktimave janë njerëzit e tyre. Pra, nëse merrni këto shifra dhe flisni për 10.000 veta, por le të themi për hir të argumentit edhe 50%, pra 20.000 njerëz janë vrarë në Gaza. Le të themi se ata nuk ishin të përfshirë, megjithëse unë mendoj se nuk janë këto shifrat reale, por le të themi se janë. Kjo është një luftë që po ndodh prej një viti tashmë. Nëse objektivi ynë do të ishte të vrisnim civil, nuk do të kishim vetëm 20.000. Më tregoni një luftë në histori që ka zgjatur një vit dhe ku janë vrarë vetëm 20.000 njerëz. Këto shifra tregojnë se ne nuk i shënjestrojmë civilët.
Thënë kjo, duhet them se përpara kamerave, disa herë gjatë kësaj lufte, udhëheqësit e Hamasit në BBC, në CNN, pra në media ndërkombëtare, janë pyetur pse nuk i mbroni civilët tuaj? E dini që Izraeli do të sulmonte, ju keni 500 kilometër tunele në Gaza. E dini që Izraeli po ju bombardon. Pse nuk i vendosët civilët në tunele? Dhe çfarë thanë ata? Ata thanë, jo, këto tunele janë për luftë, nuk është detyra jonë të mbrojmë civilët. Detyra juaj si qeveri është të mbroni civilët tuaj. Kjo është detyra e qeverisë izraelite, të mbrojnë civilët izraelit. Detyra e qeverisë së zgjedhur palestineze është të mbrojë civilët e saj, jo të krijojë një luftë. Me gjithë keqardhjen për jetët e humbura të civilëve, dhe nuk jemi të lumtur të dëgjojmë për këtë, dhe të ndjejmë keqardhje për këtë, por kjo është luftë. Dhe lufta është e shëmtuar dhe njerëzit vriten. Nuk po kryejmë ne sulme terroriste ndaj civilëve palestinezë. Kjo është një luftë dhe për shkak se ata fshihen, ju përmendet citimin se po përdorin civilët për të mbrojtur armët e tyre. Ky është pikërisht rasti. Ky është pikërisht rasti dhe kur pyesni pse po lëndohen civilët, duhet i pyesni ata që janë përgjegjës për ta. Dhe përgjegjësia bie mbi qeverinë palestineze në Gaza, që është Hamasi. Kur ke një organizatë terroriste që t'je zgjedh të qeverisë, ky është rezultati që merr. Këtu treguam një foto nga përkujtimi i 7 tetorit vitit kaluar, ndërkohë që regjia na mundsoi gjatë kohës që ju po flisnit pamje nga përkujtimi i 7 tetorit të vitit 2023. Ju thatë pak më parë që gjithë komunitetin ndërkombëtar duhet të bëjë diçka something sustainable for Palestinian people, diçka që të ketë vlerë për popullin palestinez. Pyetja që unë kam është, a është ende e mundur zgjidhja me 2 shtete? Kam këtu një timeline me të gjitha evenimentet kyç të konfliktit Izrael-Palestinë, dhe ajo që është që dha shumë shpresa është kjo foto që përkon me akordet e Oslos. E dini, kur shikoni kohështrirjen e këtij procesi që filloi në vitet 90 pas marrëveshjes së Oslos, unë mendoj se kemi arritur në një pikë tani ku kemi një problem të madh besimi. Sepse kur udhëheqësit tanë, të dy palët, liderët tanë dhe liderët palestinezë, amerikanët, Bill Clinton në mes, flisnin për të ndërtuar këtë koncept të ri, ideja ishte se ka një të ardhme, ka një vullnet të sinqert nga të dyja palët. Nuk po flas për radikalët, se nga çdo anë ka radikal, por që kishte një vullnet të sinqert dhe edhe më pak mbështetje dhe shtys nga komuniteti ndërkombëtar, mund të arrijë një zgjidhje me 2 shtete. Sot do të thoja ka një krizë në Izrael. Duhet të them se komuniteti që u sulmua në 7 tetor, shumica prej tyre janë nga kibucët. Kibucët në Izrael konsiderohen si majtas, ato që ne i quajmë komunitete. Dhe shumë prej tyre besonin se ata ishin ura për paqen. Disa nga viktimat që u masakruan në 7 tetor ishin njerëz që vullnetarisht shkonin çdo javë në pikëkalimet kufitare me Gazën për të marrë fëmijë të smur dhe për t'i çuar në spitale në Tel Aviv për t'u trajtuar. Dhe ata u masakruan nga këta terroristë. Dhe tani, pas 7 tetorit, dëgjon antar të këtyre komuniteteve që për shumë vite thonin se do të ketë paqe. Ne do të sjellim paqe, që papritur thonë se tani kemi probleme me besimin. Ne nuk besojmë se fqinjët tanë duan paqe. Pra, nëse më pyesni mua tani në këtë moment, nëse zgjidhja me 2 shtete është ende e vlefshme, mendoj se do duhet të jetë sepse duhet besojmë se diçka e mirë do të vi. But your prime minister said not. That's what I'm saying. I'm getting to this. Këtë po them,
po vite kjo. The same prime minister a few years ago said, yes, we want two-state solution. Now at this I njëjti kryeministër vite më parë tha, po, ne duam zgjidhjen me dy shtete. Tani, në këtë kohë ai po thot diçka tjetër, sepse ka një thyerje të madhe ose krizë të madhe në konceptin se kemi partner nga krau tjetër. Është shumë e vështirë pas 7 tetorit dhe deklaratave që u bën. Nuk ishte OÇP-ja që na sulmoi, ishte Hamasi, por ju nuk dëgjuat ndonjë dënim nga udhëheqësit e moderuar palestinez. Kjo ishte ajo që ne prisnim të dëgjonin. Ne prisnim të dëgjonim udhëheqës që të thonin, kjo nuk është çka ne jemi. Madje edhe ambasadorja palestineze këtu në Tiranë, e mbaj mend intervistën e saj 3-4 ditë pas 7 tetorit kur u pyet nga gazetarët, ajo pyet: "A mund të thoni diçka për Hamasin?" Ajo tha: "Hamasi dhe ne jemi e njëjta gjë." Pra, nëse kjo është kjo qasja, kemi një problem të madh me besimin. Mendoj se duhet të besojmë që diçka mund të ndodhë, por duhet fillojmë ta ndërtojmë këtë besim sërish. Duhet të gjejmë partner në anën palestineze që të thonë: dënojmë atë që ndodhi, nuk mbështesim Hamasin. Nuk duam që Hamasi të jetë pjesë e këtij procesi dhe pastaj të fillojmë të ndërtojmë. Shikoni, kur keni një krizë të madhe, ju rrëzoheni dhe duhet ta filloni prapë nga e para. Njerëz jemi, ne gjithmonë duhet të shohim nga e ardhmja. Yet Saudi cabinet anticipated two-state solution talks calls for Gaza ceasefire. If you read nëse lexon shtypin arab Saudi papers, you see that. Okay. Vinte pyetjet e fundit. Shqipëria në marrëdhëniet e saj me Izraelin. Gjatë vizitës së tij në Tiranë, me rastin e përurimit të xhamisë së madhe, të namazgjas, presidenti turk Erdogan bëri si gjithmonë akuzat forta kundër Izraelit në prani të kryeministrit Edi Rama. Mendoni se Turqia po ndikon politikën e Shqipërisë ndaj Izraelit? Look, as for Turkey, this is very unfortunate that the president is becoming more and more radical. Sa për Turqinë, është shumë e trishtueshme që presidenti po bëhet gjithmonë më radikal. Vetëm në shkurt të 2023-shit, pam se si Izraeli u vlerësua nga presidenti Erdogan për ndihmën e dhënë për viktimat e katastrofës së tërmetit, nëse ju kujtohet. Presidenti Erdogan vlerësoi Izraelin si një vend që ndihmoi shumë. Dhe pas 7 tetorit 2023, ai ndryshoi deklaratat e tij dhe u bë shumë radikal. Nuk dua t'i përsëris deklaratat e tij, sepse mendoj se nuk ja vlen. Tani, sa për Shqipërinë, e kam përmendur më parë dhe e përmend sa herë kam mundësi. I really admire the courage of Albanian leaders, of Prime Minister Rama. Vërtet admiroj guximin e udhëheqësve shqiptar, të kryeministrit Rama dhe të udhëheqësve të tjerë të Shqipërisë. Albania is a small country. Shqipëria është një vend i vogël dhe e di që ka shumë ambicie për të integruar në Bashkimin Evropian dhe për të përshtatur me qasjen e Bashkimit Evropian. Por ju keni vlera dhe ju i mbroni vlerat tuaja. Even on this after this statement by President Erdogan, when Prime Minister Rama said that Hamas is a terror organization and madje edhe pas kësaj deklarate të presidentit Erdogan, kur kryeministri Rama tha se Hamasi është një organizatë terroriste dhe Shqipëria është kundër terrorit, mendoj se kjo kërkon guxim dhe vlerësoj shumë. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Izraelit janë shumë të veçanta. Nuk kanë filluar sot, ka filluar 80 vite më parë, gjatë luftës së dytë botërore. Por nuk është vetëm kujtimi i shpëtimit të hebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Mendoj se vazhdon çdo herë në të qëndruarin pranë njëri tjetrit në kriza, por edhe në kohë të mira. Dhe jam e lumtur që kam mundësinë për të falenderuar Shqipërinë për qëndrimin e saj të fortë kundër terrorit. Jo gjithmonë ka votuar në OKB, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, sipas qëndrimeve amerikane dhe izraelite. I know
And we have a lot of conversations about this. E di, dhe kemi pasur shumë biseda për këtë, por e kuptoj. Dhe siç thash edhe në fillim të kësaj interviste, që vendet udhëhiqen nga interesat e tyre, nuk pres që Shqipëria të veprojë sipas interesave izraelite. Pres që Shqipëria të veprojë sipas interesave shqiptare. The friendship and showing the strong Por duke treguar miqësinë dhe qëndrimin e fortë të vlerave dhe duke u ngritur kundër, Shqipëria ishte një nga vendet e para që u bashkua për caktimin e Hamasit dhe Hezbollahut si organizata terroriste. Ju bashkua deklaratës kundër antisemitizmit. Mendoj se vlerat janë të forta dhe kur vlerat tuaja janë në vendin e duhur, atëherë kemi shumë vlera të përbashkëta për të cilat mund të luftojmë. A qëndrojnë izraelitët, qeveria izraelite, apo lobe hebreje brënda kombeve të bashkuara, pas idesë së krijimit të një shteti Bektashi? Look, the Bektashi, we have very good relations with, I have very good relations. Shikoni, me Bektashinjtë kemi marrëdhënie shumë të mira me ta. Kam marrëdhënie shumë të mira me babamondin, e vlerësoj shumë dhe e di që ai gjithashtu mbështet Izraelin. Por kjo është një çështje në të cilën ne nuk ndërhyjm. Nuk e di nëse duhet të thënë që është një çështje e brendshme e Shqipërisë, por ne nuk ndërhyjm as në Vatikan, as në komunitetin Bektashi, as në Kishën Ortodokse, as në komunitetin musliman. Ne nuk ndërhyjm në këtë çështje. Nuk është puna jonë. Pra ju e mohoni që të ketë lobe hebreje në OKB që mund të jenë pas kësaj ide? I don't think so. Nuk mendoj, nuk di për këtë. A do ta mbështeste Izraeli një shtet të tillë nëse do të krijojë? I don't think it's our business. Nuk mendoj se është puna jonë. Jam shumë e lumtur për ta, por nuk mendoj se është puna jonë. Pyetja e fundit, çfarë mendoni? Më thatë që keni një vlerësim për të, por çfarë mendimi keni për kryegjyshin Edmond Brahimaj, i njohur edhe si Babamondi, dhe pse ai ka marrëdhënie të veçanta me izraelitët, deri në atë pikë sa dhe presidenti Herzog u takua me të? Why does he have special Since I relations? built the program of President Herzog, Me që bëra programin e presidentit Herzog dhe shoqërova nga çasti që zbriti nga avioni derisa u nis, I can tell you, President Herzog mund t'ju them se presidenti Herzog u takua me Babamondin tek monumenti për përkujtimin e Holokaustit, së bashku me përfaqësuesit e të gjithë udhëheqësve fetar. We had an event there. We invited the president. Kishim një ceremoni atje, ftuam presidentin të vendoste kuror tek monumenti së bashku me kryetarin e Bashkisë Veliaj. And we invited the Dhe representatives ftuam përfaqësuesit e të gjitha bashkësive fetare, të gjitha komunitetet fetare në Shqipëri për t'u bashkuar me ne. Dhe ky ishte vetmi moment kur ai u takua me të. I dha dorën, kaq, nuk pati takim. It's a myth. Është një mit. And believe me, because I was with the president. Dhe besomni, sepse isha me presidentin, për çdo sekond të vizitës tij isha me të. Me këtë, zonja ambasadore, kemi mbritur në fund. Unë dua që ta mbyll me nota paksa personale. Miqtë mi kanë qenë në Izrael. Ta vizitoj Izraelin është në my bucket list. So, të doja shumë që next time we talk peace. I hope that next time we meet. Shpresoj që herën tjetër që të takohemi, të mund të flasim për pengjet që u kthyen në shtëpi, për ta mbyllur këtë çështje. Mendoj se kjo është gjëja më e rëndësishme dhe prandaj po e mbaj edhe këtë temë për t'ua kujtuar të gjithëve rëndësinë e kthimit të pengjeve. Dhe pasi të flasim për këtë, jeni të mirëpritur të vizitoni Izraelin dhe do të jemi të lumtur t'ju mirëpresim. Ju faleminderit shumë që më pritet këtu. Nderuar teleshikues, kjo ishte pra intervista me ambasadoren e Izraelit, zonjën Galit Peleg. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur sot. Ju kujtoj që për informacionet shpejta, të sakta dhe të verifikuar keni dhe faqen tonë balkanweb.com apo panorama.al. Ju falenderoj gjithëve për mendjen. Bashkë mirupafshim.